Për shëndetin, unë jam një njeri që kam qenë i varur nga alkoli disa vite, nga marihuana disa vite. Kur mërzitesha kalonja në alkol, direkt nuk mund të kontrollonja veten time. Edhe bënja gjëra agresive, po thuaj se një psikopati. Dë kohët e fundit unë kam arritur të marrë shumë diazepam. Kam qenë 10 ditë i shtruar në spital në Tiranë. Edhe më vjen shumë turp që e them të ndaj, nuk e lejoj vetes këtë gjë. Por mund të kem marrë rreth 2000 kopra diazepam për 2 javë. Pra sa ish këputa vetë. Një afërmi im më sugjeroi që të vinja këtu në këtë klinikë profesionale me një staf të mrekullueshëm. Doktor Aleksej më ka pritur shumë mirë. Gjithashtu edhe vetë pronari i klinikës, zoti Milosh, më ka pritur shumë mirë, si kur t'isha një miku i ti. Fizioterapisti Milosh tjetër më ka pritur shumë mirë, është sjellë si, me mua si një shok i vërtet. I gjithë stafi, nuk kam koment, janë shumë të mrekullueshëm si staf. Kam arritur të besoj në vetën time se mund të bëj shumë gjëra. Besoj se mund të nisë një jetë të re dhe ta lem mbrapa atë që kam bërë. Sot unë largohem nga këtu, por largohem me përshtypjet më të mira. Besoj se është klinika më e mirë që kam parë ndonjëherë. Programi tyre është që të kuptosh sa e bukur është jeta jashtë mureve të kësaj klinike. Këta arrin të kontrollojnë çdo gjë që ty mos të mungoj asnjë lloj gjëje në klinik. Ishte një kënaqësi për mua që më morët në intervistë.